Operacioni gjatë natës në Tiran të rezidenca e VIP-ave, Kodra e Djeli 2 dhe në qerek të Krujës. Prokuroria e posaçme njofton se në kuadër të procedimit penal numër 121 fraksion 1 të vitit 2023, ka zbardhur një rjet ndërkombëtar të trafikimit të lëndës narkotike të llojit kokain nga vendet e Amerikës Latine, e kontaminuar dhe më pas e propunuar në trafiku në Shqipëri dhe në tregun evropian. Ky hetim deri tani ka çuar në arrestimin e 7 shtetasve shqiptar dhe 3 shtetasve nga Amerika Latine, si dhe në zbulimin dhe sekuestrimin e një laboratori të sofistikuar për përpunimin e kokainës i vendosur në fshatin Qerek në Fush Kruj. Po ashtu janë identifikuar ambiente ndimse në Tiranë dhe në Durrës. Nga ana tjetër janë sekuestruar gjithashtu sasi të konsiderueshme materiali të papërpunuara, ku dyshohet se është përzier dhe fsheu lëndë narkotike, sasi kokaina, përzies kimik. Ndërkohë edhe objekte të specializuara për fshehjen e drogës, pajisje laboratorike, shuma të konsiderueshme të parave dhe mjetë të transportit të përdorura për veprimtarinë kriminale. Ky hetim intensiv i zhvilluar në më shumë se një hapësirë kohore për një vit, është udhëhequr tërësisht nga prokurorët e prokurorisë së posaçme dhe hetuesit e BKH-s. Ndërkohë nga ana tjetër, ndërkohë sa i përket këtij operacioni të finalizuar tashmë nga struktura e posaçme antikorrupsion, ka edhe provat e sekuestruara që zbardhen në njoftimin zyrtar që vjen për mediat, ku përfshihen 6.1 kg lëndë narkotike dyshuar si kokainë, 36.270 euro, 357.046 lekë të reja dhe 57 milion peso kolumbiane, afërsisht që përkon me 12.200 euro, 89.5 kg përzies të ngurtë dhe 50 kg solucion të lëngshëm për përgatitjen e kokainës. Ndërkohë nga ana tjetër, pajisje për ngritjen e laboratorëve janë sekuestruar gjithashtu, si presa, azeton dhe gjithashtu mikroval, qese, paketimi dhe lampa nxehtësie, 22 telefon celular, 2 laptop, 7 karta banke dhe 17 karta SIM, 3 automjete të markave të ndryshme dhe dokumente të tjera shumë të rëndësishme nga ana tjetër. Ndërkohë, në analizën e brendshme të drejtanishme të këtij hetimi, drejtuesi i prokurorisë së posaçme Altin Dumani e konsideron ato si një moment kyç për luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit në vendin tonë. Ky hetim është dëshmi e qartë se SPAK është i përkushtuar për të ndjekur dhe goditur rjetet kriminale që kërcënojnë sigurinë dhe drejtësinë në vendin tonë. Ndërkohë, suksesi deri tanishëm i këtij procedimi penal tregtar se bashkëpunimi dhe tregon se bashkëpunimi ndërkombëtar dhe ekspertiza e brendshme janë çelësi për rezultate konkrete. Ndërkohë që prokurori i çështjes Adnan Xholi theksoi rëndësinë e përdorimit të mjeteve të posaçme të hetimit për zbardhjen e këtij rjeti. Nga kjo njoftim i fundit i SPAK për këtë goditje të këtij grupi të strukturuar, do të kalojmë te situata politike në Kosovë, ku në bisedë na bashkohet zoti Ali Dula, pedagog i komunikimit politik. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit po ashtu për ftesën. Përpara se të kalojmë tek situata politike, çfarë po ndodh në Kosovë? Jemi shumë pranë zgjedhjeve parlamentare të vitit që vjen, duke ritheksuar se do të jenë zgjedhjet e para të rregullta për Kosovën e pavarur. Keni një, mund të themi një koment sa i përket fitores të Donald Trump në krye të shtëpisë së bardhë tashmë në një mandat të dytë dhe çfarë mund të sjellë për Kosovën kjo fitore? Natyrisht, për çdo ke, domethënë ne akoma nuk kemi një të qartë, domethënë edhe nga çësia, nga strategjia, domethënë që mund të ketë zoti Trump karshi politikave të tij, domethënë drejtuar edhe ndaj Bashkimit Evropian, por edhe ndaj Ballkanit Perëndimor, por ajo që dihet fare qartë se zoti Trump domethënë ka një qasje krejtësisht ndryshme nga ajo që kemi pasur në administratën e Bidenit, dhe ajo që mund të pritet domethënë konkretisht në Ballkanin Perëndimor, aty ku kemi edhe një vatër të diskutimeve të ndryshme ose problematikave të ndryshme domethënë që kanë bënë në shtetet mes vete, veçmas nga shtetet që kanë dalë nga ish Jugosllavia, do të kemi domethënë sigurisht një qasje më pragmatike drejt zgjidhjeve të këtyre problematikeve, edhe pse
Konkretisht nuk është se kemi pasur një premtim elektoral nga zotitam se edhe në këto çështje domethënë do të kemi një zgjidhje domethënë sa më të shpejtë ashtu siç ka deklaruar për shembull edhe për rastin e Ukrainës apo për rastin e luftëve që zhvillohen në lindjen e mesme. Ajo çfarë pritet, domethënë mund të themi që duke ditur edhe natyrën e funksionimit në veprimin politik që ka zotëri Trump, mund të pritet domethënë që të kemi disa hapa domethënë transaksionale ose disa hapa domethënë të orientuara drejt marrëveshjeve të ndryshme tregtare dhe veçmas mund të kemi domethënë një qasje të zotit Trump ndaj disa personazheve politikë ose disa funksionerëve domethënë të shtetas ballkanik që realisht domethënë hiqen domethënë nga formati i tyre domethënë të politikanëve si demokratë dhe kjo nuk intereson fare zotit Trumpit, ajo që intereson është se zoti Trump do në zgjidhje të shpejtë, pa humbur kohë dhe sigurisht që kjo pastaj mund të ketë edhe disa konsekvenca domethënë politike duke ditur domethënë se problematikat në Ballkan nuk mund të zgjidhen aq lehtë sepse ato kanë një tërshëngimi domethënë jashtëzakonisht të mbrapsht politike që kanë mburuar nga luftat, nga gjenocidin, nga masakrët, të cilat tashmë janë edhe të vërtetuara dhe të saksuara, domethënë edhe me vendimet e kateve, domethënë më të mëdha ndërkombëtare. Natyrisht për sa i përket Kosovës, duke ditur domethënë që tashmë në kohën e Trumpit të parë, të themi në administratën ose në mandatin e tij, domethënë të parë, ne kishim tashmë një marrëveshje domethënë mes Kosovës dhe Serbisë në atë kohë kur përfaqësonte të Kosovën kryeministri Abdullah Hoti dhe Vučić në zyrën ovale domethënë që i pritet zoti Trump, por tashmë personazhet politike të cilët realisht kanë përgatitur atë takim nuk shoh që kanë domethënë ndonjë hapësirë akoma domethënë ose nuk kanë ndonjë funksion shtetëror brenda Trumpit. Natyrisht zoti Trump ka edhe përvojën tashmë domethënë të një mandati të cilët i ka pasur disa njerëz të cilët realisht sot nuk i ka afër vetës dhe nuk akoma nuk janë të emëruar domethënë në funksion të ndonjë funksion të rëndësishëm brenda administratës që shpejt do ta marr, domethënë në udhëheqjen e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Sikurse që kishte disa tentativa domethënë më parë konkretisht zoti Grenell, i cili në atë kohë ishte ndërmjetësi, domethënë kryesor dhe përfaqësuesi i zotit Trumpit për Ballkanin Perëndimor, veçmas në bisedimet ose ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, i cili realisht përkrahu një ide e cila kishte të bënte domethënë me shkëmbim territorial midis Kosovës dhe Serbisë. Kjo është vërtetuar pastaj edhe me zotin John Bolton, i cili ishte domethënë këshilltari i zotit Trumpit. Dhe realisht kjo ide ose kjo pikpamje për shkëmbim territoresh e cila në një ose tjetër forme kishte përkraje të zotit Grenell, nuk buronte realisht domethënë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por buronte pikërisht nga ish përfaqësuesja e lartë zonja Federica Mogherini, pra buronte thjesht nga politikat e Bashkimit Evropian, por që është përkrahur domethënë nga ajo administratë e cila tashmë pritet ndoshta që të kemi domethënë edhe një qasje të re domethënë në këtë pikë e cila realisht mbeti domethënë në pikën 0 e duke ditur domethënë edhe marrëveshjet që ekziston domethënë marrëveshjen e bazë të Brukselit por edhe marrëveshjen aneks marrëveshjes që ishte e Ohrit. Pra gjithçka që mund të themi në këtë kohë ose në këtë pikë mund të themi që akoma jemi në një fazë të pritjes se çfarë realisht mund të ndodhë në administratën Trump 2, domethënë dhe akoma nuk e dim domethënë as siç e thash më parë një çësje të qartë edhe strategjike të qartë edhe ndaj Bashkimit Evropian por edhe ndaj Ballkanit Perëndimor. Zoti Dula, në harkun kohor të 48 orëve praktikisht të hënën do të ketë takim mes qeverisë së Kosovës dhe asaj të Maqedonisë së Veriut. Çfarë pritet të ndodhë? Do të ketë deklaratë për media, do të ketë paktën një çështje ku do të jetë fokusi kryesor, kur i kujtojmë se ka patur dhe një disi ftojë raportesh marshkas nga incidenti që i ndodhi zonjën Osmani në aeroportin ndërkombëtar të Shkupit në Mosgaboj. Pritet që të ketë fokus të paktën tek integrimi, tek çështja e dy vendeve fqinje, çfarë do diskutohet? Edhe në
njoftimin që kishte dalë, domethënë zyrtar nga zyra e kryeministit të Kosovës, por edhe në njoftimet domethënë që vijnë nga Maqedonia, nuk është se kemi domethënë të proklamuar ose të prezantuar një agjend të saktë se çfarë realisht do të ndodhë në këto takim të këtyre dy qeverive. Ajo që ka shohum të rëndësishme, dhe më thënë, dhe me peshë është se takimet e tila mes dy qeverive, unë mendoj që ka një rëndësit të veçante, sepse tregojnë edhe një loj bashkëpunimi, dhe më thënë, roja në alë me shteteve të cilat realisht kufizohen dhe me shteteve të cilat kanë kaluar periudhe të vështira, dhe më thënë, me lufta, dhe kemi një kompozicion politik atje, dhe më thënë, me një spektrë politik shqiptar në Maqedoni, i cili realisht e kishte qenë në një kohë të gjatë në opozit, dhe tashmë partia e cila do të thënë ka dominuar për një kohë të gjatë siç është VDI-ja, do të thënë nuk është pjesë e pushtetit, natyrisht ka pasur zëra të cilat realisht kanë pasur do të thënë një ton kritik ndaj disa figurave politike të cilat janë në udhëheqje në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Megjithatë, kjo fazë ose ky fakt i mbledhjes së dy qeverive natyrisht është një akt domethënës dhe një veprim i cili realisht tregon domethënë një qasje pozitive dhe një raport domethënë më kooperativ me Kosovën, veçmas si shteti i ri domethënë në këtë pjesë të Evropës, dhe kjo tregon që koordinimi ose bashkëpunimi domethënë mes dy qeverive mendoj që është një hap përpara edhe për spektrin politik domethënë shqiptar atje, por edhe për vetë faktorin shqiptar domethënë në Maqedoni, i cili është edhe pjesë e kësaj qeverie të re që është krijuar atje. Heqja e mund themi masave që Bashkimi Evropian ka vendosur ndaj Kosovës, me sa duket ka fokus dhe pikë të nxehtë, pikë kyçe, asociacionin si një detyrim ligjor. Pse vazhdon me këtë lloj dore të fortë Bashkimi Evropian ndaj Kosovës sa i përket gjërave të brendshme dhe lëvizjeve të brendshme në një kohë që jemi edhe shumë pranë zgjedhjeve? U dhe në që është fare e qarës, është tërësisht i një anshën, dhe më dhënë, kjo loj këmgullje, dhe më dhënë, kjo konsekuense, dhe më dhënë, e pandër prerë e Bashkimit Evropian për të krijuar asociacionin një etnik në Kosovë, realisht është krejtësisht, dhe më dhënë, një qëndrim i një anshëm, veçmës në kohën sa ishte, dhe më thënë, edhe shefi politikës jashme Zoti Borrell, me nërmjësimin, dhe thënë, që ishte edhe Zoti Lajçak. Shifni, negociatat për normalizim të marrëdhënieve të pasfalljes së pavarësisë së Kosovës, mendoj që është faza e dytë e negociatave me Serbinë, kanë filluar që në vitin 2011. Dhe në vitin 2013, domethënë, ne kishim një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë për themelimin e asociacionit. Në vitin 2015, pastaj kishim një marrëveshje të re, e cila është dakorduar për parimet e themelimit të këtij asociacioni dhe mbi këto parime, gjykata kushtetuese e Kosovës, domethënë nxjerrit, domethënë në pa disa shkelje me vërejtje të veçanta, domethënë se nuk ishte domethënë në natyrën e kushtetueshmërisë domethënë së Kosovës, dhe kalonin disa ingerenca domethënë të thjeshta në ingerencat ekzekutive, e cila realisht prishte edhe rendin kushtetues të Republikës së Kosovës. Prandaj nxori domethënë edhe disa tekste të cilat realisht nuk përkonin fare domethënë me realitetin kushtetues të Kosovës. Pastaj kemi një marrëveshje të nisë të 7 shkurtit domethënë mes Zotit Vučić dhe kryeministit Kurti, që është quajtur propozimi evropian, është quajtur pastaj si propozim franko-gjerman, është quajtur marrëveshje bazike apo marrëveshje domethënë për normalizim të marrëdhënieve me Kosovën dhe Serbisë, ose do të thënë propozimi evropian, pa ka pasur emërtime nga më të ndryshme, por realisht ishte kjo marrëveshje bazike e cila është dakorduar mes në ministrë 7 shkurt mes Zoti Kurti dhe Zoti Vuçi, domethënë. Megjithatë, pastaj ishim mbas disa javë, domethënë një kohë të shkurtër, kalojmë në një marrëveshje tjetër që është quajtur domethënë aneks marrëveshja e Ohrit, mbas një rundi jashtëzakonisht të gjatë 12 orësh të bisedimeve. Arritëm në një konkluzion e cila realisht që nga dalja, domethënë para përfaqësuesve mediatik të përfaqësuesve, domethënë edhe të Bashkimit Evropian, por edhe të Serbisë, e kam konsideruar si një marrëveshje e cila realisht ta themi marrëveshje në thonjza, realisht nuk ishte domethënë një vlerë ose domethënë një rëndësie politike domethënë pothuajse nul.
Fakti që nuk është nënshkruar një marrëveshje, edhe zoti Borë deklaroi domethënë se ne do të krijojmë domethënë mekanizme të veçantë për zbatimin, pavarësisht që nuk ishte domethënë nënshkruar. Një marrëveshje e panënshkruar domethënë nuk rezulton domethënë një marrëveshje e cila domethënë ka detyrime obligative për t'i kryer domethënë të gjitha ato detyrimet e cilat realisht janë krijuar ose janë dokurduar brenda atij dialogu në Ohër. Pastaj kundërshtimi, domethënë i rrept i zotit Vučić për ta nënshkruar atë marrëveshje, realisht tregoi qartë domethënë që ajo marrëveshje nuk do të kishte domethënë kur farë vlere as peshe domethënë politike për karshi Serbisë. Dhe nuk kaluan as 3 ditë, menjëherë domethënë zoti Vučić deklaroi që disa nga pikat e asaj marrëveshje ne nuk jemi domethënë të interesuar që ti zbatojmë, që ti implementojmë, për arsye se ne nuk mund pranojmë që Kosova domethënë të ketë rrugë të hapur domethënë për të integruar domethënë në kombet e bashkuara apo në instancat e tjera ndërkombëtare ku Kosova më don që të integrohet. Pra, kjo tregoi qartë domethënë që zoti Vučić ishte interesuar vetëm që të krijojë domethënë asociacionin dhe asgjë më shumë. Megjithatë, marrveshja si marrveshje nuk përmban domethënë vetëm që çështjen e asociacionit. Marrveshja ka disa dakordime të cilat realisht domethënë parashohin aty. Një prej elementeve shumë të rëndësishme është që në marrveshje parashihet që Kosova dhe Serbia të kenë të zhvilluar domethënë shinjësi të mirë. Pastaj kjo as pak nuk ndikon. Në qoftë se parashtrohet pyetja se realisht a kemi një sinqësi të mirë të zhvilluar pas asaj marrëveshje të Ohrit, do të thonë me Serbisë dhe Kosovës, ne nuk kemi sepse drejt për së drejti, do të thonë ne kishim një sulm i cili sulmi i Banjskës, i cili realisht tregoi do të thonë që Serbia nuk ishte interesuar do të thonë që të zhvilloj këtë sinqësi të mirë. Pastaj është respektimi i integritetit dhe suverenitetit territorial në Kosovë dhe kjo po ashtu është senuar rënd do të thonë me këtë sulm të Banjskës ku falanga do të thonë banditeske do të thonë serbe në krye me Radojčićin treguan qartë që të koordinuar me shtetin sërb natyrisht, treguan qartë që kjo nuk është fare interesuar Serbisë që të zbatoj marrëveshje Ohrit ose marrëveshjen bazike të Brukselit. Pastaj kishin marrëveshje të tjera, domethënë brenda atij aneksi kuptohet që duhet të respektohen domethënë simbole, duhet të respektohen pastaj disa dokumente zyrtare midis dy shteteve, siç janë vula doganore, siç janë pasaporta, pastaj targat e makinave etj. Të gjitha këto sonda kësaj dite domethënë Serbia refuzon që t'i zbatojë, ndërkohë insiston gjithnjë domethënë vetëm tek një pikë e cila është krimi i asociacionit të Kosovës të komuna me komuna domethënë ku janë shumë miq serbe. Pra kjo tregon që Serbia gjithmonë është interesuar vetëm të krijojë domethënë në një tip të Republika Srpska në Kosovë. Realisht edhe në këtë kohë, në këtë periudhë domethënë kohore kur tashmë Kosova ka hyrë në parafushatën e saj zgjedhore, është e pamundur në çdo pikpamje, madje edhe atë që e quajnë domethënë në Ohër që e quajtën si lloj vetë menaxhimi domethënë komunal domethënë të pakicave serbe në komunën Gavin, edhe ajo tashmë pra nuk mund të zbatohet sepse Kosova realisht tregoi qartë domethënë që ishte e gatshme të nënshkruaj këtë marrëveshje. Pastaj kemi edhe një letër zyrtare domethënë të ish-kryeministrës së Serbisë Ana Brnabić e cila domethënë i dërgoi domethënë Bashkimit Evropian që Serbia nuk është interesuar dhe ka domethënë disa linje të kuqe karshi një disa prej pikave të asaj marrëveshje. Pra realisht dhe zyrtarisht Serbia hoqi dorë domethënë nga ajo marrëveshje, ndërkohë që tërkohë domethënë insiston domethënë vetëm një pikë e cila është asociacioni që në qoftë se kihet parasysh gjithë kjo çfarë ndodhi domethënë mbas Ohrit, realisht domethënë jo vetëm që është i pamundur që të krijohet më nga kjo qeveri, por realisht nuk ka asnjë logjikë dhe insistimi i zotit Stanov në disa deklarata të cilët zoti Stanov domethënë edhe si zëdhënësi i Bashkimit Evropian realisht ndonjëherë kalon edhe kompetencat e zëdhënësit kur kihet parasysh domethënë dihet fare mirë se cili është roli i zëdhënësit, domethënë të një zëdhënësi në një institucion kaq të rëndësishëm evropian, ndonjëherë i tej kalon edhe kompetencat e zëdhënësit dhe flet sikurse më shën ndonjë vendimarrës real, domethënë në politikat e Bashkimit Evropian, veçmes në politikat e jashtme të Bashkimit Evropian. Pra, kjo tregon qartë që Bashkimi Evropian shpeshherë ka treguar, domethënë, disa standarde, domethënë, duale në qëndrimet e qarta të tij, domethënë, karshi problematikës së Kosovës, sepse Kosova ka tentuar që
edhe pas disa lëshimeve, domethënë të dhimbshme, disa koncesioneve të dhimbshme që i kishte marrë përsipër, që ti implementoi me marrëveshjen aneks të Ohrit, realisht e kishte të pamundur, domethënë kur kjetë parasysh, domethënë gjithë kjo kundërshti e Republikës së Serbisë për këtë marrëveshje dhe nuk ka asnjë lloj logjike që të flitet, domethënë për krimin e asociacionit të tillë çfarë pretendon dhe pandej Serbia. Zoti Dula, falenderoj shumë për gjithë analizën që bëre. Ndërsofshi. Ndërkohë ne do të shkëputemi për pak çast të reklam. Sporti më i famshëm në botë në cirkuitin e radhës. Një mbrëmje luftuar si askund tjetër. Welcome to Las Vegas. Dy kryesuesit janë krah për krah,